Lën një ohje zi, por po ishëm të lidhur, sepse unë faktikisht isha çdo ditë me të pothuajse. Tani, edhe aty nuk i vëj faje, Gjul, me të thënë drejtën, edhe femra ime po tishe, po për zotin, edhe unë, po se lejon... Po ti, gruaja jote, ose femra jote hyn Big Brother, dhe ta zdrit ftyrën, por ai nuk qoj asni mesaj që po më pret jashtë, dhe unë vazhdova jetën time, dhe ai jetën e vetë, unë i prap me ishin. Ai mesaj nuk ishte pse të niste ty, se ai po të vëm provë ty dhe unë këtë timen, e kam këtë gocën këtu, shikoj këtë gocën këtu, e kam këtu, shi që ka ndosë. Ti pati kontratën me Adale. E dim fort në kontratën tonë që i kam thënë. Dhe nuk e mbaj, dhe vazhdova, pse të prej thune një mashku që zdi që a do nga jeta, dhe unë e di që ka du nga jeta, jo. Unë i lam brapa ata quna. No offense. A i ka ditë, a i gjotë gjënë. Mos mori bellon telefon me. Qepe. Hajde, vazhdo. O, ti shejtan.